Si që tham pra edhe në pjesën e parë të emisionit, kredia për shtëpi është një nga produktet pra më të kërkuara dhe më të aplikuara në sistemin bankar. Sipas të dhënave më të fundit, pra kredia për blerje banesash, kredia e re për blerje banesash është rritur ndjeshëm vitet e fundit për të arritur në vitin 2021 në 43 miliard lek me një rritje të ndjeshme nga viti 2020. Nëse do të shohim edhe grafikun pasardhës për të parë peshën se si ndahet kjo pra dhe ku jepet kjo kredi për banesa, peshën kryesore pa diskutim me Bankun e Qytetit me 70% të kësaj kredie, ndërsa vajohet pra dhe pasohet me Durrësin, me Fierin, me Vlorën dhe Lezhën, qytetet e tjera që financohen pra për blerje banesash. Në fakt, pa kush e priste që në këto 2 vite krize, ky hov kaq i madh i qytetarëve për të blerë banesa pra për strehim të rritej në mënyrë kaq të ndjeshme. Por pse kjo kërkesë e lartë në këto vitet e fundit? Kush janë blerësit dhe kush kanë qenë çmimet dhe si do të jetë trendi këtyre çmimeve për vitin që sapo kemi nisur 2022 për të analizuar të gjithë sektorin e ndërtimit dhe atyre të shitblerjes për të banesave. Un kam në studio zotin Reinaldo Pipiria, që është drejtori ekzekutiv i shoqatës së ndërmjetësuesve të pasurive të patundshme. Shumë i gjatë emri. Shoqata Narea, shkurtim broma. Përshëndetje. Atëherë, Reinaldo, mund të themi nga po vjen kjo kërkesë kaq e madhe në këto 2 vite krize për blerje banese? Nuk kanë qenë vitet tona më të mira? Pandemia dhe agoxha efekte në treg, humbje vendesh të punës. Si shpjegohet kjo kërkesë? Mendoj që ka pasur një ristrukturim të konsumit. Në të njëjtën kohë, ato depozita të cilat kanë qenë brenda sistemit bankar, duke qenë se edhe në kohët e fundit qeveria kryesisht ka marrë ne ka orientuar ndaj eurobondeve, pra nuk e ka marrë brenda Shqipërisë. Kjo ka ulur presionin e ekzekutivit për të marrë hua brenda Shqipërisë, ka i ka dhënë më shumë alternativë bankave që të financojnë kërkesën e brendshme. Në të njëjtën kohë, shqiptarët e kanë kuptuar që investimi në pasuri paluajtshme, investimi në apartamente vazhdon të jetë akoma alternativa më e mirë për të investuar para dhe për mos t'i lënë në depozita me norma të ulta brenda sistemit bankar. Nga të gjitha statistikat që ne kemi na rezulton që përveç Tiranës edhe Bregdeti ka pasur një rritje 8 deri në 15% të nivelit të çmimeve, çka do të thotë në një moment kur ke goditjet e inflacionit që kanë qenë 3-4%. Në të njëjtën kohë, përballë një mundësie për të marrë hua nga sistemi bankar me 3.8 deri në 3.6%, është më së lehtëshmi të blesh një apartament dhe të investosh fondet aty dhe të marrësh një kthim për 8% çdo vit. Paktën pavarësisht se në zonat më të luksit kthimi ka qenë më i madh, ka qenë 15% në vit. Prandaj është orientuar konsumi, nga konsumi i përditshëm në investime. Vazhdon të jetë investim. Patjetër, edhe një ndër investimet kryesore, po kanë qenë edhe interesat pak favorizuese këto kohë që kanë stimuluar blerjen e apartamenteve? Patjetër, kanë qenë interesa, domethënë unë mendoj që janë në minimumin historik. Pra asnjëherë nuk i kemi pasur kredin hipotekore me 3.6% mesatarisht. Sidomos kredia e re ka qenë me 3.6%, ndërkohë që vitet e tjera ka qenë 6-7, por mos të thënë 10 vite më parë ka qenë. Po kush po dominon në këtë blerje? Kryesisht familjet e reja. Do të thënë, çfarë un kam në statistika është kryesisht zona më të preferuara janë zona e Freskut dhe e Astirit. Dhe më pas është rruga e Kavajës dhe më pas pjesa e Oxhakut, pra po do të rikthehemi edhe këtyre zonave që i përmendët se i kemi edhe me tabel, por për të parë një më tepër për të kuptuar kush janë blerësit potencial dhe kryesor që po dominojnë sipas jush tregun sot. Duke qenë se po flasim për zona periferike të Tiranës, Frekës dhe Astirit, e kuptojnë që janë shtresa e mesme dhe familjet e reja. Kush është në profesion prej 15 vitesh, 20 vitesh, është në karrierë, është duke lëvizur nga këto zona dhe duke bërë një ngritje të standarditetit, duke ardhur në zona më të mira brenda Tiranës. Dhe volumet tregojnë që janë familjet e reja. E kuptoj. Po në çfarë peshë mbajnë të huajt në këtë treg? Pra ne e dimë që vitet e fundit, kryesisht edhe në Bregdet, interesi të huajve për të blerë një apartament në zonat pra bregdetare është rritur ndjeshëm. Patjetër. Dhe i rusëve madje, edhe i ukrainasve, që sot i kemi në një situatë lufte. Mendoj është rritur pesha e ukrainasve, nuk mund të them pesha e rusëve, për shkak edhe të konektivitetit që Shqipëria ka me Rusin, pra themi shtetasit rus mund të hyjë në Shqipëri vetëm në një sezon të caktuar, maj, qershor, mund të hyjnë pa viza, ndërkohë që nuk mund të hyjnë pa viza në pjesën tjetër të vitit, ndërkohë që shtetasit ukrainas hyjnë në Shqipëri gjatë gjithkohës pa viza. Në të njëjtën kohë mentaliteti, mënyra se si ne jetojmë, si një vend ish komunist, vjen shumë përshtat rusëve, vjen shumë përshtat ukrainasve dhe bielorusëve. Kështu që kryesisht ukrainasit kanë qenë në pjesën e Sarandës dhe të Vlorës. Nëse flasim
për pjesën e Durrësit dhe pjesën tjetër kanë qenë kryesisht shtetet europiane. Pra ka një tërheqje nga çekët dhe polakët, ka një tërheqje nga gjermanët, ka një tërheqje nga holandezët në të njëjtën kohë në Vlorë. Ukraina si kryesisht po qëndrojnë te pjesa e Saranës, për shkak se edhe çmimet në Vlorë kanë njohur një rritje, çka do thotë nuk janë më driving force, pra nuk janë duke investuar në. Po kjo situatë konflikti dhe lufte e nisur ta së fundmi, si mund të ndikoj apo si e parashikoni ju situatën? A mund të step kjo apo mund të rris më tej kërkesat për strehim apo për blerje në një banesë në Shqipëri? Ka disa skenar. Mendoj që në marrëdhënie me rusët do të ketë një ndikim drejt për drejt në sektorin e turizmit. Kjo patjetër nëse lufta vazhdon, ekonomia varfërohet, ata nuk do të udhtojnë më kaq shpesh sa udhtonin. Në lidhje me Ukrainësit ka disa skenar. Konflikti në Krime ka treguar që në një moment kur Rusia aneksoi Krimen, kishte një lëvizje më të madhe të ukrainasve dhe të bielorusëve për të ardhur për të bërë pushime në Evropën Jug-Lindore siç është Shqipëria dhe kanë investuar. Pra 2015, 2016, 2017 Ukraina ka qenë kryesisht duke investuar vetëm në Saranë. 2018-2021, derisa filluan të njihnin rritjet e çmimeve në Vlorë, kanë qenë duke investuar edhe në Vlorë. Skenari, nëse konflikti ngelet i lokalizuar në Ukrainë, mund të jemi në të njëjtin skenar që të kemi prapë një prurje tjetër dhe investime të reja nga Ukraina si dhe bielorusët në Shqipëri. Për shkak se nuk do të vazhdojmë. Mund të shohim pozitivisht këtë situatë. Mund të jetë skenari pozitiv, mund të jetë skenari neutral që nuk ndodh asnjë gjë, mund të jetë dhe skenari më i keq dhe jemi vetëm në ditën e dytë të luftës që të gjithë shtetasit ukrainës për shkak të pasigurisë të mund të shesin pasuritë e paluajtshme kudo ku i kanë investuar dhe t'i kthejnë dhe t'i investojnë në Europë ose t'i kthejnë në franga zviceriane apo në arë. Në momentin e luftës këto janë dy, domethënë investohet në franga zviceriane dhe në arë. Për shkak të pasigurisë. Okej, do mbetet e do shihet se kush do të jetë efekti, pasi jemi akoma në ditët e para dhe nuk dihet se si do të jetë ecuria. Megjithatë, për t'u rikthyer situatës së çmimeve, aty ku është edhe interesi më i madh në fakt. Ne kemi edhe grafikisht çmimet kanë mësuar një rritje vitet e fundit gati edhe të çuditshme. Edhe pse këto politikat fiskale nuk është se kanë ndryshuar, ndoshta kërkesa e lartë për blerje banesash ka bërë që këto çmime të rritan. Ne, si pas të dhënave, shohim që çmimi minimal të paktën në Tiranë është 651 euro, që është në Astir, apo jo? Zona e freskut. E freskut, më falë. Dhe kulmon në gati 2.000 euro, 1.974 në blok. Që 1.974 në blok është çmimi mesatar, duke pasur parasysh që ka dhe apartamente që janë kohës gjatë, vjetë edhe, më thëmë, vinë në treg bashkë. Ndërkohë që në blok patjetër që ka edhe më lart. Ka disa faktorë pse janë rritur çmimet. Vërtet politika fiskale nuk ka ndryshuar, por mendoj bara e taksave lokale është e rëndë për sektorin e ndërtimit dhe që transferohet direkte në pjesën e çmimit përfundimtar. Kemi 1% leja zhvillimore, 8% taksa infrastrukturës, 3% për të pastrehet, i bie 12%. Duke ditur që lehet kryesisht janë dhënë në Tiranë, janë në hotspot, në pjesë vërtet të rëndësishme dhe unike të qytetit, pra parcelat të cilat janë të vogla, kjo e ka bërë më të vështirë për ndërtuesit për të gjetur dakordsi me pronarët e truave, çka i ka çuar në 35-40-45%. Po dakord, po këto ndryshime taksash transferohen në çmimin final. Jam shumë dakord, po këto nuk është se ka ndodhur në 2-3 vitet e fundit. Politika e taksave nuk ka ndryshuar të paktën për këtë sektor në 2 vitet e fundit. Po, është vërtet që nuk ka ndryshuar në këto 2-3 vitet e fundit, por në të njëjtën kohë është parë që pjesa oferta që vjen në treg, në vërtet në pjesë të mirat e Tiranës është e limituar. Prandaj edhe njerëzit kanë nxituar, ata që kanë kapital kanë nxituar të kapin momentin sepse dinë që kjo ndërtesë nuk do të përsëritet më, ky lokacion nuk do të përsëritet më. Në të njëjtën kohë, për shkak se sektori bankar e ka ndihmuar, e ka financuar kërkesën. I ka dhënë një shtys më shumë. I ka dhënë shtys më shumë, por duhet kemi parasysh që vazhdojmë kemi hyrje nga jashtë Shqipërisë, nga të huajt, por kemi hyrje edhe nga diaspora që vazhdojnë investojnë. Por kjo është arsye pse çon në rritje çmimi. Dhe pritshmëritë për sa i përket çmimeve, zoti Rinaldo, si e mendoni? Do të vazhdojnë, unë presi që do të vazhdojnë të rriten për disa arsye. E para kemi një pjesë e rritjes që ne shikojmë të reflektuar së fundmi, është për shkak të rritjes së kostos të ndërtimit. Jo vetëm pjesa e pronarëve, jo vetëm taksat e bashkisë, por është lënda e parë. Me pasin e një konflikti siç e kemi në Rusi dhe në Ukrainë, patjetër që do të vështirësohet akoma më tepër pjesa e lëndës parë. Po mund të kemi një rritje më të tepërt. Ko pasigurisë ka rritje të normave të interesit. Kështu që edhe ajo pjesë ndërtimi që do të financohet. Kjo është paralajmëruar nga Banka e Shqipërisë që do ketë një normalizim politikës monetare dhe që do reflektohet. Kështu që të gjitha do të çojnë, unë presi të kemi një rritje 10%. 10% më pak se 5 jo.
por presje të kemi 8-10% pa tjetër. Sidomos më të përshkak të presion të inflacionisë që kemi. Sëpse dhe ndërryrje Bankës Shqipërisë, edhe pse mund të rrisi normat e interesit, do ndikojë drejt për drejt në konsumin e përditshëm. Investimi në pasuri paluajshme vazhdojnë quhet investim, nuk është konsum. Kuptoj. Po përsa i përket kërkesës gjatë vitit 2022, si mendoni, si mund të jenë pritshmëri? Do vazhdoj në të njëjtin trend, kaq të lartë kërkesa për blerje banesash plus? Mendoj që po. Për sa kohë që do të vazhdojmë të kemi hyrje të flukse monetare nga diaspora, nga pushues tuaj, patjetër. Në të njëjtën kohë shikojmë që të paktën, do të them, kemi hyrje jo vetëm për shkak të pasurisë palore, por kemi hyrje edhe për shkak të shumë shërbimeve që vazhdojnë që Shqipëria eksporton. Ne sot vazhdojmë kemi turizmin dentar. Sot kemi shqiptar që vijnë nga Anglia për shkak të turizmit dentar. Kështu që ka flukse që hyjnë dhe gjithë para që hyjnë në një mënyrë do duhet të investohen. Dhe për sa kohë që kthimi është 8-10%, pse mos investosh në pasuri paluajshme. Po më së shumti këto blerje që po dominojnë sipas jush Rinaldo janë banesa më së shumti për strehim apo ka dominojnë edhe blerjet për po themi një rritje të mirëqenies e marrin e lënë me qira, domethënë fiks një lloj investimi. Po, i kemi parë të dyja. Në brezin e 40-45 vjeçare është një rritje e standardit të jetesës, duke lënë shtëpin periferi, duke ofruar në qendrën e qytetit. Ndërkohë që atë çfarë kanë vërejtur kohët e fundit janë shqiptar të suksesshëm në karrierë, të cilët kanë shtëpinë e dytë, shtëpinë e tretë, të cilët e quajnë një investim. E blejnë, e investojnë dhe e lënë me qira. Kjo qoftë për destinacionin banim, qoftë është vazhdon të jetë interesante dhe destinacioni për zyrë. Dominojnë edhe këto, janë 1% në lokacione shumë të mira. Tregun tuaj. Patjetër, por në lokacione shumë të mira kthehet edhe në zyrë. E kuptoj. Okej, Rinaldo, të falenderoj që ndave me mua këto informacione në Ekozon. Faleminderit për ju. Nderuar miq, kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit dhe do flasim për situatën në Ukrainë dhe Rusi dhe impaktin